Njësoj shkelje të rënda, përfshirë dhe diskriminimin janë konstatuar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, lidhur me procedurën e ndjekur nga institucionet shtetërore për arrestimin e 27 vjeçarit Jani Rustemaj, i cili i përket komunitetit Rom. Prej ditësh ai ndodhet në gjendje kome, ndërsa nga monitorimi ka rezultuar se Rustemaj duhet të kishte kaluar në një institucion para burgimi dhe jo të mbajë në bllokun e sigurisë në drejtorinë e policisë, pasi për të ishte dhënë masa arrest me burg nga gjykata. Komiteti Shqiptar i Helsinkit ndër vite ka realizuar monitorime në shumë institute të vuajtjes së dënimeve, pranë të cilave ka konstatuar edhe mbi popullim, por ky nuk ka qenë asnjë shkak në diënin ton që një person me masë siguri arresti, të caktuar nga gjykata, të kthehet nga Instituti i Vuajtjes së Dënimeve për të qëndruar në ambientet e dhomave të sigurisë së policisë së shtetit. Rrjedhimisht qëndrime të tilla si në rastin fjalë në një shtetasi të minoritetit Rom, vartës ndaj lëndëve narkotike, krijojnë dy standardizim në praktikën e autoriteteve dhe dyshime të arsyeshme për trajtime të diferencuara me qasje diskriminuese ndaj tyre. Në raport theksohet se 27 vjeçari përdorues droge, pas shqetësimeve të shfaqura ka marrë trajtimin e parë një ditë pasi është futur në bllokun e sigurisë. Ai është trajtuar me metadon 40 mg, por në kartelën e tij më pas në QSUT nuk rezulton asnjë dhën përveç trajtimit me diazepam. Gjatë qëndrimit në bllokun e sigurisë, IR ka shfaqur shqetësimet e para shëndetësore në orët e para të mëngjesit të datës 14 prill 2023, të cilat janë evidentuar nga rrohet e sigurisë. Mjeku i urgjencës së Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, që ka trajtuar shtetasin IR në datën 14 prill 2023, ka shënuar në librin e vizitave mjekësore të bllokut sigurisë trajtimin me solucion diazepam. Nuk rezulton nga të jetë specifikuar doza e këtij mjekimi. Kërkes kjo e protokolleve mjekësore. Rasti Jani Rustemajt u bë i njohur disa ditë më parë kur familja e të riut bëri publik faktin se nuk ishte asnjë informacion sepse djali i tyre i arrestuar ndodhej në gjendje kome. Ato hodhën akuza se djali i tyre i është dhënë gjatë trajtimit për t'u larguar nga droga, një sasi e madhe metadoni.